Përshëndetje të gjithëve. Sikundër mund ta shikoni, sot kemi dalë nga studioja Albook sepse më zhvendosur në ambientet e një mbrëmje shumë të këndshme. Është kjo kështu ndoshta ngjarja më e rëndësishme e javës për arsye se bëhet këtu promovimi I librit të një prej figurave më të njohura për jush. Ndoshta e keni parë shumë në politikë ose në jetën akademike, ndoshta pak për jush mund ta dini që ajo ka një pasion tjetër siç është libri. Bëhet fjalë për Grida Dumën. Historia e saj me botën e librit nisi në vitin 2013 ku ajo botoi librin e saj të parë, Perspektiva Liberale, dhe më pas disa vite më vonë erdhi si përkthyese e librit Princesha duke dalë nga errësira. Sot ajo bën publikimin e librit të saj më të fundit dhe ne jemi sot këtu për të ndjekur nga afër këtë ceremoni, për të ndjekur fjalën e saj dhe të gjithë ftuarit që janë sot këtu. Prandaj unë ju thoj që të ndiqni për të parë më shumë çka ndodh në këtë mbrëmje. Më mbrëma gjithëve, së pari dëshërë të shprek me sil që Grida doktoresh Duma më kërkoj që të bëj një parathënje për të libër. Në fakt shalizuar diku që Van Gogh-u për 2 vjetë kështë bëj 28 autoportrete dhe Grida pati kohën gjatë se periudit shkurtër të bënte një refleksion bi botimin e parë të 12 tezave liberale botuar disa vitë më përpara. Mendoj që Viti 2009, që është 30 vjetori I shembjes murit Berlinit, do të shërbete si një moment I rëndësishëm reflektimi për atë që ka ndodhur në këto 30 vite në shoqëritë postkomuniste dhe në veçanti në shoqërinë tonë. Dhe mendoj që botimi I këtij libri na jep të gjithëve një mundësi për të reflektuar në mënyrë kritike mbi gjërat e mira dhe ato që nuk kanë ndodhur aq mirë dhe përdorja të keq në shoqërinë tonë shqiptare. Dhe kur hedhim vështrimin pas, mendoj që ka shumë çka që ne duhet të përmirësuar në këto vite, dhe në veçanti politika më të mira mund kishim ndihmuar që shoqëria jonë sot të ishte atje ku edhe studiosit, por edhe të gjithë shqiptarët në përgjithësi mendojnë që duhet të qenë. Në fakt, po të lexosh opinionin edhe të akademive dhe studiosëve, por edhe zërin e qytetarëve thjesht, I qasit pikë së pari si politikanë. Duke e thënë, pa e fshirë, si një politikan e angazhuar e qemrës djathë, që synon të gjej idet kreative dhe të kontriboj për ndryshimin e gjendjes PK e mira. Ajo I shes gjithjet
tek aplikimi I një liberalizmi pashartuar me shtetin e madh, majtist, me etatizmin, me populizmin e tjerë, që jo vetëm e kanë deformuar, por edhe tjetërsuar, modelin e hapur të zhvillimit duke I kufizuar e shtëruar fuqit kreative të ti. Libri I zonjës Duma mund tjetë I pari këti lloji, dhe kjo është e reja tjetër e librit, që u shpall luft dogmave dhe klisheve politike të kohës që jetojnë, deri atyre gjuhësore, që kanë bashkuar, gjokuar dhe kërë komunikimit. I gjithë libri vjen si një thirrje për realizëm dhe vërtetësi politik, për të dalë nga gjuha e shtirë, thot autorja, nga dogmat e nguta që izolojnë mendjet dhe pengojnë zhvillimin. Nevoja për realizëm e vërtetësi është akute, në nëzën Duma. Libri është ndërkaq një manifest I zhvilluar I ideve dhe mendimeve dhe zgjidhjeve liberale që vetë autorja I patnisur me librin 12 teza për liberalizmin botuar rreth 6 vjet më parë, por që tani I avancon në kushtet e bilancit të një qeverie të gjykuar prej saj si të dështuar. Koha për politik është titulli. Tingëllon si një paradoks, në fakt, dhe si një provokacion për kundrejt referendumit alergjik në mbyti politika. Në fakt, vetë titulli, dhe më thënës, kërkon të arritën e lojë politikën, kërkon të akthej në kuptimin e vetë, të mirë thirë, kërkon të akthej në skenë dhe në pjedestal, duke taktuar edhe një detyrë të saj, që është në zgjidhë elementet bazik për daljen e Shqipërisë nga tranzicioni, si citohet kënë thonë senatorët amerikanë gjatë një vizitën Shqipërinë muajin marë. Për të me dhënë fund tranzicionit, për Gridën, dhe thotë, me dhënë fund një grumulli paqartësish, justifikimesh, manipulimesh dhe kontradiktash me cilat zvarritit I gjithë korpusi I shoqërisë dhe politikës shqiptare. Ky është pohim I guximshëm dhe me tej, po Grida, zhdukja a dy kuptimësis, është edhe fillesa zhdukjes së dilemave të tranzicionit. As kusht një politikanëve nuk ka folur kështu. Lejoni bërë një vlerësim estetik, as kusht nuk ka folur një kaq lakonike dhe kaq tërheqëse. Grida Duma është tu në të libër një mendimtare që vepron aktivisht politik edhe që pjesë e kërëshis partijës demokratike. Gëzimi im për të fakt është pjesë e gjithë gëzimive që më dha ledhimi të libër. Fatit her pas herë është një lloj tabuje në politikë, sepse besojmë që gjithë që në politikë duhet veprohet racionalisht. Po unë do ndaloj pak të tabu të këfati. Po të shikosh rrugëtimin e njerëzve që të arrirë të suksesshëm, që kanë bërë historile të themi kështu, edhe unë jam e apasionuar pas monografive, biografive, edhe të lexoj se si kanë arritur deri aty personalisht. Dallohet që në një pikë të jetës vet, ka një lloj trajektore të përbashkët. Kjo trajektore e përbashkët është një lloj konsciencë, vetë ndërgjegjësimi, që kanë qenë me fat. Kam pasur njerëz të dur. Është e vërtet. Her pas here fati na troket gjithë në një mënyrë apo një tjetër, po ka një gjë tjetër të këta njerëzit që unë e kam kapur në çdo gjë në arritjen e tyre është bashkëpunimi me fatin që tjepet. Njeriu duhet bashkëpunoj me fatin e vetë. Bashkëpunimi me fatin është dhe bashkëpunimi me njerëzit që të rrethojnë. E nuk besoj që jam patetike nëse them që një nga pikat e dobta tona është të bashkëpunoj me njëri tjetrin dhe të kemi mirënjohje që fati na e ka sjell dhe të ndërtojmë atë që është bashkëpunim, që her pas here vuan nga qeliza më e vogël deri tek më e larta. Pa dyshim që jemi sot në një moment në cilën më vjen edhe të kuotoj Nietzschen, që thoshte njerëzor, tepër njerëzor. As hynor, as pagabushën, çështjet e politikës janë njerëzore, le të mos I kthejmë këto në procedurë. E pa dyshim që vendet, kombet, fatin e vete kanë përcaktuar edhe nga bashkësia e fateve të individve që I përbëjnë. Nuk është patetike, ma lejoni të them që nuk është as populiste, nëse them që Shqipëria është fati shqiptarëve të vetë. E nëse shqiptarët sot ndjenë që duhet ikin,
duket sikur Shqipëria po ikën fatit vet historik. Nuk është e sotme. Duket sikur është përsëritje. Mondi dhe ndritura që ne her pas here na frymëzojmë dhe duket sikur në këto kohë jemi larguar pak patriotizmit dhe atë që e quajmë dashuri për vendin e kanë përshkruar Shqipërinë tonë si e larguar nga fati I merituar, pak distante nga fati I merituar. Shumë janë ata që mendojnë që kemi dështuar dhe mund vendosin ta shikojmë dhe kështu. Por padyshim për mua I larguar në histori nuk do thotë jesh I dështuar. Mund të jesh I pandimuar, mund të jesh I penguar, je I vonuar, po absolutisht nuk je I dështuar. Ky nuk është vend që meriton komentin nuk ja doli. Koha për politik është vetëm duke I dhënë një kuptim dhe një emërtim të qartë gjërave. Emri politik do të thotë të bësh, të zgjidhësh, të ndërtosh. Gjithçka tjetër që nuk bën, që nuk zgjidh, që nuk ndërton në fakt nuk është politik. Nuk ka asnjë delir tek ajo që unë vendosa ta emërtoj, koha për politik. Në fakt është koha për të bërë dhe le të ndërtojmë mbi këtë. Kemi shumë pak energji të maksimizuara për të bërë Shqipërinë tonë, për të njërit tjetrit partive e tjerë tjerë. Unë besoj fort që jemi sot në një moment ku shumë kush edhe ma lejoni si opinion personal këtë vëzhgim, shumë kush e shikon politikën si një mur ku përplas kokën dhe s'ke qa bënë, thyesh. Në fakt e I duhet jetë një konstrukt nga I cili mund ndërtohet. Nuk është muri në cilën duhet përplasësh dhe thyesh. Është konstrukti nga I cili mund të ndërtohet dhe filloj të bëhet. Ka plot studius që dhe mos besimin tek dhe humbjen e kredibilitetit në politikën shqiptare mund të shikojnë dhe si avancim I shoqërisë. Sa më shumë merë me politikë, ndoshta nuk kemi aq të avancuar. Sa më pak me politikë, ja kemi arritur të jemi shoqëri më e lirë. Unë nuk besoj që jemi në kushtet e lirisë. Ne jemi në kushtet e apatisë, e inercisë historike. Jemi në kushtet ku politika më shumë se kur duhet thras njerëz, duhet gjithë përfshi ide. Dhe kur kam shkruar në 2013, në 2012 teza për te 2013, ishte një nonsens. Sa po kishte fituar e majta? Të shkruaj e teza djatha duke një nonsens, kush do t'i dëgjonte? Lejoni them që çështja e ideve, her pas here nuk është vetjake, nuk janë pronë vetjake. Dhe më vjen ndërmend kadare kur e pyeta një herë për besimin në Zot. A beson në Zot? Dhe ndaloi dhe më tha, shiko, unë kam një marrëdhënie me krijimin. Nëse krijimi më vjen, unë mendoj që Zoti është. Nëse nuk kam muzë dhe frymëzim, duket sikur Zoti s'është. Kështu është dhe me idet. Idet nuk janë tonat. Dhe në 2013-ën, pavarësisht se kishte fituar një forcë majtë, unë besoja fort që idet duhet shpaloseshin dhe është detyrë minimale e jona të shpalosim idet. Dhe ato bëra, pavarësisht se sa lexohen, ato lënë një lloj gjurmë në histori. Jam sot me jam rikthyer me këtë riparje, le të themi, të këtyre tezave, për një arsye themelore. Një qeverisje majtë që në sipërfaqe duket sikur ka mbështjell ose ka tentuar të aplikoj teza të djathta, koncensione, PPP, elementë të djathtë të investimit të skemës pensioneve etj. Etj. Që në fakt kanë dështuar mirëqenie. Nuk është absolutisht një e thënë nga një kahje politike, është që kanë dështuar në mirëqenien e shqiptarëve. Pikërisht për këtë arsye, duhet thënë qartazi, nuk janë tezat e djathta, nuk janë ide të djathta që kanë dështuar. Është aplikimi I tyre autokratik që me pa të drejtë do t'ja lërë përgjegjësinë të djathtës ideologjike e kundërta. E kam nisur trajtesën me antropologjinë e kontratës sociale shqiptare. Duket e çuditshme, por nuk e kemi studiuar mjaftueshëm embrionin nga lind bashkëveprimin në Shqipëri, kontratën tonë sociale. Pse nuk bashkëveprojmë dot? Pse nuk ndërveprojmë dot me fitim-fitim? Pse nuk e prodhojmë dot punën grup? Pse dështojmë të kemi më të mirët që ndërveprojnë me fitim-fitim? Sepse, pa diskutim, ne trashëgojmë një histori. Aty unë kam ndaluar të komunikimi, që është pjesë e masterit tuaj gjithë. Dhe komunikimi shqiptar më shumë flet me nën kuptime dhe keq kuptime se sa me fjallën e drejt për drejt. Dhe komunikimi shqiptar dhe koha që ne humbim gjatë gjithë kohës, duke u keq kuptuar dhe duke u nën kuptuar, është një nga embrionet e kontratës sociale shpesh të dëmtuar shqiptare. Çfarë do të
thotë kjo? Kjo do të thotë që na ka munguar një histori kapitalizmi real. Jemi në një le të themi fatalitet të vogël historik. Dua ta quaj të vogël. Kemi kaluar nga feudalizmi në komunizëm, nuk ndërtuam dot kur kontratën dhe ndërveprimin me fitim. Kontratën e nevojave, atje ku njerëzit bashkëveprojnë sepse u duhet. Kontrata kapitaliste shumë e paragjykuar këtu. Nuk është kontrata mes njerëzve që përfitojnë, është kontrata mes fitusve, është diferente. Dhe për këtë arsye unë i kthehem tezave me një riparje të mirëfillt, se çfarë do thotë realisht nëse ato do të implementoheshin, aplikoheshin nga pikpamja e djathtë. Në ato 10 trajtesa tashmë të bashkëmbledhura, të bashkërenditura, padyshim kam folur për një sistem të ri kushtetues, i domosdoshëm. Nuk kemi më luksin të humbim eksperiencat. Nuk mundet që parlamenti ynë mos përfaqësoj më eksperiencën dhe ekspertizën. Ish president, ish kryetar parlamenti, ish prokuror përgjithshëm, akademik, ekspert të nderuar, duhet marrin pjesë dhe duhet jenë check and balance aty parlamentit i cili nuk mundet të gjykojë mirë vetëm me votën e të zgjedhurve. Duhet të gjykuar mirë dhe nga perspektiva eksperiencës. Si e kemi ne luksin të humbim këtë eksperiencë? Nuk e kemi. Nuk di nëse ka një biznes vetëm sot që thotë nuk ka njerëz taft. Dhe ne edhe në majën e sistemit kemi luksin të humbim këtë ekspertizë? Jo, nuk e kemi. Na duhet një parlament dydhomsh. Na duhet një demokraci e drejtpërdrejt përfaqësuese e shpejtë që kthen besimin. Referendumet kemi thënë. Referendumet sepse këto japin mundësi nëse lehtësohet numri i fjalëtarëve. Japin mundësi që njerëzit besojnë që mund të ngrenë çështje pa qenë askund në asnjë institucion, se e kanë institucionin e referendumit. Gjë që për çdo që kam takuar nga komuniteti artistëve sot, një gjë të thonë që na lejoni, na bëjeni me ligj dhe të kuptojmë që jeni vërtet me ne. Bëjeni me ligj që ne të kemi forcën referendumet, kuptojmë që jeni vërtet me ne. E padyshim sistemi i hapur i kandidimeve të deputetëve. Ne themi mbrojtja e votës lirë. Ky është vetëm fundi i zinxhirit, pa diskutim shumë i domosdoshëm. Por nga ana tjetër, a duhet sigurojmë ne që njerëzit, qytetarët, të zgjedhin se kush do të kandidojë? Liria është mundësi, nuk është numrim. Liria është mundësi. Në këtë kuptim, a duhet vi nëpërmjet listave të hapura se kush do të jenë kandidatët dhe jo para emrimi i tyre në listat mbyllura? A jam duke thënë gjëra që nuk janë thënë ndonjëherë? Padyshim që jo. Padyshim që jo. Po pa dyshim që kushdo që i shkruan ato dhe vendos emrin aty tregon përgjegjësinë për t'i shtyrë ato apo për të hapur dhe për të vijuar këtë debat. Po pa dyshim që çështja e mirë trajtuar, por asnjëherë mirë aplikuar arsimit është një situatë e cilën ne një ditë vetëm duhet të themi vërtet gjërat. Kesh të bësh arsim kushton. Ka një çmim. Ne themi arsimi falas për të gjithë etj etj, po ka një çmim dhe aty ku mungon situata është të vendosim çmimin real që jep emrin real arsim. Nuk ka këtu tarif me plus dhe me minus. E rëndësishme është cila është ajo vlerë financiare që në fund të ditës na jep arsimin real, që nuk e lë universitetin pa kërkim shkencor, që e liron akademin nga pseudo bordet e administrimit që në fakt janë vetëm pupat të qenurit të centralizuar nga Ministria e Arsimit, që në fund të ditës nuk ka rëndësi se sa, por na duhet domosdoshmërisht kemi arsimin që prodhon diplomën dhe diplomën të bashkuar me tregun e punës. Diploma si karton, ne po shikojmë qartazi që po dështon. Dhe gjitha kjo është e mundur dhe është krejtësisht e bëshme me bashkëpunim, me vullnet, me mundësitë që kemi. Karta shëndetit, themi ne, shëndetësia. Po pa diskutim kemi folur gjatë, shëndetësi për të gjithë. Po shëndetësia për të gjithë po përfundon që të gjithë paguajnë dyfish. Nuk është bërë akoma një kartë shëndeti që me kontributet që kemi dhënë secili ti mund t'i transferojmë në institucionet private apo publike. Çka do thotë, as duhet rënduar ai që nuk mundet, as duhet penalizuar ai që mundet. Dhe të shkoj merita kujdo që ka kontribuar dhe ka paguar për këtë. Nuk është planifikuese, nuk është çështje e të qenurit centrist, nëse them që jemi para hapjes së negociatave. Por jemi shumë mbrapa në identifikimin se kush është sektori që është avantazhues, krahasues për tregun evropian. Si do hym në hapësirën evropiane? Vërtet duam të hym, po si, me cilin nga sektorët? Unë kam tretuar në këtë përmledhje, bujësin ndoshta, turizmin ndoshta, energjin ndoshta, mund të ketë tjera.
është vetëm një shtysë për diskutim. Por ajo që shpresoj të kem shtyrë më shumë, është që kjo duhet diskutuar. Dhe ky pakt për sektorët strategjik, që mund të jenë lokomotiva e vendit në hyrje në tregun evropian, nuk duhet të jetë një mandat. Nuk duhet të jetë dy mandate qeverisë. E nëse flasim për prioritete, në buxhetet e shtetit duhet të jenë prioritete financiare, jo prioritete populiste për fushata. Nëse flasim për prioritete ndaj të varfërve, siç është asistenca sociale, nuk mund të kthehet një asistencë nga taksa paguesit shqiptar, një zhytje më tepër mirim dhe në varfëri. Jepja dhe lëra aty. Jo. Ne duhet shkojmë një skem tjetër, aktive, dalse nga varfëria, që do thot pa dyshim, duhet dhënë asistenca, sepse shoqëria ka solidaritetin e domosdoshëm, po kushdo që është i mundur dhe jaftë për punë, normalisht duhet futet në tregun aktiv të punës komunitare nëse merr asistencë. Dhe kjo duhet rregulluar, sepse pa dyshim, gjërat bëhen me njerëzit dhe me shpirtin e tyre për të punuar. Dhe të ndërtosh sot kënaqësinë nga puna është një nga gjërat më të vështira. Se nuk e ndërtojmë dot me meritokracinë, se nuk e ndërtojmë e munguar pra, se nuk e ndërtojmë dot me gjenerimin e më të aftëve në kryet sistemit, dhe kemi sot detyrë të ndërtojmë kënaqësinë nga puna. Sepse kjo është për tetë majtës, dhe më shumë se majta, por edhe majtës që thotë pa dyshim që njeriu e bën krijimin, e bën puna, asgjë tjetër. Atë e bën njerëzor, ku krijon, ku punon, ku jep, kur në fund fare projekton veten, ke diçka që lë. Edhe kjo është e domosdoshme për të ringritur shoqërinë tonë. Nuk të zgjatem më shumë pa diskutim, unë mendoj që duhet lexuar ose duhet trajtuar çështje investimeve të huaja strategjike të multinacionaleve. Ne e dim që gjithë, ky vend i vogël që mund të jetë një lagje e një bote të madhe, mjaftojnë sa gishtat e dorës, investimet e huaja strategjike dhe gjërat ndryshojnë. Dhe për këtë më kujtohet një moment se si për të marrë vëmendjen e ministrit jashtëm austriak, kujtohet një histori që Konica kërkoi vetëm pak minuta dhe tha vetëm 2 minuta, dua të them vetëm diçka. E vetmja gjë që i tha është në Shqipëri ka naftë. Dhe biseda vazhdoi. Sigurisht ne nuk mund prodhojmë konicat në historinë tonë, ato nuk prodhohen, vinë. Por pa dyshim që ka naftë, ka burime, ka potenciale, ka, ne duhet i menaxhojmë mirë. Boll me fëmirin menaxheriale që na mban në të tranzicion pa fundëm. Është një fëmiri e menaxhimit dhe bashkëpunimit me fatin e mirë, me bekimin e mirë që kemi. Unë uroj të mos kem qënë, mos ju kemë marrë më shumë se ç'duhet kohë dhe vëmendje dhe mos kemë qënë monotone, por do të mbyll duke ju thënë që në përvojën time të vogël, takoj njerëz që kanë shumë vlera në këtë vend. Edhe sa herë që takon njëri që ka vlera të mbush me energji dhe thua, po ja, ka. Dhe ajo që dallon është që ato flasin më pak, kanë zërin më të ulët. Dhe nuk dhe thonë e tham një herë, po s'na dëgjuan mirë, po duan mirë. Ata që nuk kanë shumë vlera, ata bërtasin më shumë. Miqtë mi dhe më lejoni të quaj kështu, ju kam kolegë, ju kam bashkulltar, ju kam mirënjohje për këtë që jam sot edhe në këtë moment. Unë mendoj që ka ardhur një moment në cilin duhet të themi qartë asi që nuk kanë fajin ata pa vlera që bërtasin shumë. Bollë quan fajin kudo dhe gishtin kudo. Unë mendoj që duhet marrim një pjesë përgjegjësisë dhe ta zëm ta ngrem ne zërin kur themi gjërat e mira.